shoqëllë në 23 në imbrie, se së fëshare la si e të ramatë e kupa Eko Siget, mini basket bësh i fete, ku kopi në skutë në anë 2003-2004. A qasë të kupa së në temë honoratë ku prezenca ekip pilor. Umo Bitër Kupluç, QSM Oradia, Baja Mare, For You Kluç Napoca, For You Apahida, și bineînțeles Eko Siget, care are un număr de trei echipe participante la acest campionat. Thank you.
Halt, stopp!